Mirë se u rikthyet, dhe kur ne jemi gjithmonë në këtë kënd, ju dini shumë mirë që të flasim për produkte fantastike të cilat ju shërbejnë. Janë elektroshtëpiake të vogla të Vox Electronic, të cilat janë pjesë tashmë çdo shtëpie tuaj dhe zonjës Vjollca pa diskutim. Pa nuk diskutohet, edhe në punë dhe në shtëpi. Absolutisht që po. Janë një dhuratë ideale për festat e fundvitit. Mos fol. Unë do ndjesha, nëse s'do t'i kisha, kuptohet, e privilegjuar sikur se cilën prej këtyre të ma sillni dhuratë, do ndjehesha shumë mirë. E ta mendoj. Po që shkojnë dhe aty poshtë pemës vitit, se ato kanë ato kutitë bukura me një kordel të kuq dhe ekstra pare. Futen poshtë pemës vitit ri dhe janë një dhuratë fantastike për të gjithë ju. Ju e dini shumë mirë që ne në Vox Electronic mund të gjejmë të gjitha elektroshtëpiakët që ne dëshirojmë, janë këto elektroshtëpiakët të vogla që janë 0.1% e gjithë shka qarë në banë Vox Electronic, po s'kemi kuj futim të poti sejlin të gjitha këto, pastaj nuk kemi vënd në studio. Kështu që për ta parë atë të qfar Vox Electronic ju sjell, pra dhe ju servir, ju duhet të shkoni të këtë dyqani Vox Electronic në Tiran, që është për krah shkollës Vasil Shanto, dhe ndërko mund të shkoni edhe tek Prestige Home. Për balë autobuzit. Për balë stacionit autobuzit. Mua ty, është tyria për të Vox Electronic. Një shëtitje dhe si kushton asgjë. Asgjë, dhe janë. Aty pastaj, zërë se do të shkosh një galeri të të. Qfar qmime është që ka? Qmimet janë nuk e di, do më thëmë. Nuk e di, cilësia është fantastike, produktet janë të jashtë zakonshëm. Po përveç se në këtë dy vënde, ju Vox Electronic e gjeni në një qytetet e tjera të Shqipërisë, duke filluar që nga Elbasani, Verati, e gjeni në Fierë, në Vlorë, në Gjirokastër, në Sarandë dhe në Lezhë. Por, si që them gjithmonë, në korat e teknologjisë, ju blerjet mund t'i bëni dhe online, duke klikuar në adresën zyrtare voxelectronic.al, por unë e di shumë mirë që shumë prej jush kanë adresa o Facebooku o Instagrami dhe mund të aboni të tek faqja Electro One Shop në Facebook, pra dhe në Instagram, si dhe në numërin telefonit 067 202575, pra 067 202575 është numri ku mund të bëni porosit dhe të merrni informacion. E ta mendoni që u vinë falas në shtëpi tuaj. Dhe, po të shohësh në të gjithë dyqanet, ku tregtohen aksesorë të tillë për kuzhinën, diferenca është goxha e madhe. Absolutisht. Si në cilësi dhe në kosto. E vërtet. Rikthehemi tani te këndi i gatimit me zonjën Vjollca, e cila, siç ju tha pak më përpara, do të bëj një gjë fantastike me legume, me thirrza në rastin konkret, që janë qoftet. Jam shumë kurios për t'i parë në fakt mënyrën si do të realizohet. Do të bëj qofte me thirrza. Unë kam zgjedhur këto thirrzat që janë si kafe, në jeshile, pak, në boj ulliri. Hapim mikserin e qepës. Mikserin e qepës... Mo të vendosë shumë. Po, arroba. Po. Dhe këtu... Të Vox Electronic. Unë, thirrzat, hapi parë. Ka marrë një tenxhere, si që pa tenxhere në atje. I kam shplar thirrzat me ujtë të ftohtë. Po. I kam vendosur në tenxhere. Sa? 200 gram thirrza. Dhe tani, do të flasë më vonë. Okej. Bashk me thirrzat, kam vendosur një patate, patatet bollshme, kanë marrë ngjyrën e thirrzave, s'ka problem fare, dhe një patate, ja dhe patate në vendosim këtu. Kam vendosur një karot normale, ose një gjysë karote nëse karota është shumë e madhe. Ja dhe karote. Kam vendosur, unë përdor në kuzhinën time, kur bëj këshu trazime, supash apo qoftesh, përdor zhardhokun, pra rënjën e selinos që mund ta merrni vetëm te Konadi. Në asnjë vend tjetër nuk ka. Nuk e gjeni asnjë tjetër. Po, tre feta të tilla, shiko? Tre feta të tilla. Dhe nëse s'keni këtë, mund ta vendosni një deg selino, po ju garantoj që rënja e selinos është shumë e shëndetshme dhe jep një shije perfekte. Tani vazhdojmë këtu, hedhim thirrzat. Të gjitha këto i kam vendosur në një tenxhere, në copat më dha, që jo të më humbasi patatja, dhe i kam mbuluar me 2 gisht ujë nga tenxhereja. Nuk po e them sa i kam hedhur 1 litër apo kjo, se më varet se çfarë tenxhere keni ju. Është më e lehtë ta marrim kështu. Bravo. Jo, 1 gisht, 2 gisht më shumë. I lejmë të zjenjë në momentin që zjenjë, kujdes, do t'a ullë një temperaturën që të zjenjë temperaturë mesatare, sa 20-25 minuta. Është kohë mjaftueshme,
të siguro që ta përthithi komplet lëngun, po dhe nëse jo, atëhere i kulloni dhe i vendosni. Patjetër. Ndërkohë që zonja Vjollca mbush pra dhe mikserin Vox me produkte për të bërë qoftet, japim pak grafikën. I themi përbërësit të cilët do ju nevojiten për të realizuar këtë recetë, që është shumë interesante. Alban, dhe veçantë, po. Do të lutem, po? Të hedhë dhe dy përbërës. Okay, dhe... në rregull. Ja, unë do të hedhë këtu djathë parmigjan. Po. Unë kam 4 lukë, po ju hidhë një sa doni. Okay. Dhe... majdanos. Majdanos, një 2 dekë, jo shumë, se nuk duat më prishet ngjyra e qofteve. Ja, kaqë. Do të hedhë dhe, do të asho, do hedhë një 3 lukë, pasaj po që nevoja, do të hedhë dhe një lukë tjetër peksi madhe. Bukë e thërmuar. Një thelpi hudhër, e hedhëm këtu, okay. Një kokër, vez, dy të tjera na duhen pasaj, ja dhe një kokër vez, që sa puna bën mikseri. Po, i mblodhëm gjitha aty. Po. Edhe piper. I vendosim kapakun tani edhe i miksojmë të gjitha së bashku. I lëm 2 lukë për të parë konsistencën. Nëse krip hodha? Jo. Jo, krip jo. Hedhim dhe krip. Ja dhe pa krip. Dhe... vazhdojmë. E vendosim tani... tani me të me stakato apo... si edo? Fillim me stakato? Fillim me stakato. Pa u bërë pjesë fare, ëh? Fare, praktike shumë. Ka efektin e vorbullës dhe më pëlqen shumë, sepse sjell ushqimin kur e bluan, do të thonë se nga poshtë, sipër, nga poshtë, sipër dhe... Bravo. E më ka mbaruar punën e vet ajo. Edhe një dy herë mjafton. E shohim tani konsistencën. Un kam lënë këtu mangut, një lugë me peksi madhe që doja hedh. Uh-huh. Po. Okej. Okay. Kaç do hedh, vetëm një lugë. Vetëm një lukë peksi madhe. Po i hedhë dy. Okay. Vazhdoj. Ne vendosim prapë. Ndër... se nuk duhet të jetë ngjitse. Nuk duhet të ngjisi në, okay, në lukë shumë. Duhet të jetë pak më e plotë. Me stakato bë. Ashtu dhe. Stakatot janë... po jo, je për që se ka... shiko se ka prerje ndryshe kjo, pra ndaj po i... sepse ajo e bën akoma më brumë. Mirë, është mirë, mirë. Ja, rëshqet. Po. Duhet të rëshqasi. Shtojmë edhe pak, s'ka problem. Do po japim pak grafikën, është koha për të grafikën në këto momente. Shohim për bërësit, të cilët ju nevojitën për të realizuar këtë recetë. I atë e kështë, qoftet me thjerëza. 200 gram duhet për të realizuar qoftet me thjerëza, pra duhet 200 gram thjerëza, normalisht. Ju nevojitet një patate, ju nevojitet një karot, një copë selino, 200, pra 80 gram faktikisht, një thelbi hudhër, 4 lukë gjele parmigjani grirë, 2 dhe 3 degë majdanos, 2 lukë gjele me galet e grirë ose bukë thërmuar, kripë dhe piperi zi, sigurisht dhe një vezë. Ka që nevojitet për të realizuar këtë recetë. Dhe të gjitha janë vendosur, të gjithë përbërësit që shikoni janë vendosur brenda mikserit Vox Electronic grirëses. Pra, imaginoni se çfarë... hiqe ti, pa, se do forcë më shumë. Është ngjeshur, po, është ngjeshur normalisht prej brumit. Po bën arsh. Mirë, jo, po më rshet dora, prandaj. Mirë, shumë mirë. Ja tek është. Gjithçka është. Okej. Okay. Ja. E mos u shqetësoni, ëh, se mund thoni, "Ua, sa pi subaja." Disi lahet kjo me. Direkt. Mi. Ndaç në çesëm, ndaç në lavatriçe. Në lavatriçe. Në lavastovil. Lavastovil. Ah, tërmejt që çam ka bërë mua. E mos edhe në lavatriçe mund ta lajm pse jam. Jo, në lavatriçe nuk lahet. Por e patriçe ai nuk është ajo. Por që një soj është. Ajo e ka emri lavastovil, nuk e ka lavatriçe. Italisht. Lavatriçe edhe lavatriçe është italisht, edhe lavastovil italisht. Tani do të bëjmë qoftet. Tani do fillojmë të bëjmë qoftet. Ndërkohë, t'ju them edhe diçka tjetër që vërtet është shumë interesante.
dhe e veçantë për sa i përket produkteve që ju mund të përdorni në kuzhinën tuaj. Giganti ushqimor Divela ka sjell në treg një produkt fantastik që janë tabletat e shijes, pra, tabletat me shije viçi edhe me shije pule që shikoni edhe në ekranin tuaj. Janë në fakt erëza të përzjedhura me shumë kujdes, mish cilësor dhe profesionalizëm i jashtëzakonshëm i mjeshtrave ushqimor italian. Janë miksuar bashkë pra gjithë këto elemente kanë sjell tabletat magjik për shije magjike nga Divela. Janë pra me shije viçi dhe me shije pule, mund t'i përdorni për çfarë lloj produkti që ju dëshironi. Ora provojini çike edhe pra të gjelin e dietit, po kur t'i vi koha, se realisht ju bën shumë punë. Është zgjedhje e duhur për të gjithë ata që dëshirojnë të kenë shije sa më shumë. Janë degustatorët më të mirë në botë që e kanë rekomanduar tabletën si zgjedhje ideale për çdo anviz. Është gjithçka çfarë ju nevojitet për një gatim të mirë dhe quhet tabletat Divela. Ndërkohë Zonja Vjollca ka vijuar me recetën tjetër. Tani. Me recetën tjetër sigurisht, po me pjesën tjetër të recetës tjetër. Në etapën e dytë, mbasi ne bëjmë brumin. Tani të kalojmë mirë në vezë, pastaj të kalojmë në A mund të largojmë këto Zonja Vjollca? Po, po, të gjitha. Edhe teksi madhe? Po. Do të hedhim këtu vaj olim. Po. Që është një ndër vajet më cilësor. Super vaj. Po. Qelibar, i themu ndryshe. Ka marrë një shtresë receta e parë. Dhe unë jam... Du të shufësh pak. Se kam merak se mos... Shumë mirë. Si duke në bathët, ta lëmë qëtu. Ule temperaturën. Ta ule pak temperaturën. Ule. Ok. Vërë 160 gratë. Pra nga 190. Po, 100, e ulim. 160 gratë. Tani, vendosim vaj, na heqim dhe piperin. Po. Këtu vetëm pak kripke vejza nga duhet. Po, ja, direkt. Do me dhe është një tas pak vaj. Një tas të vogël? Në një tas nga këto që... Jo, të vogël, nga këto. Të këtu poshtë? Jo, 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 kështu. Nga këto. I vogël, pra? I vogël, hajtë mirë. Apo pas ka dhe më të vejgjë. Se aji... Sa vaj do? Një gisht në fund. U bëj një gisht. Dhe bëllon një gisht jyti apo një imi, se ndryshojnë. Ska problem edhe im prapë. Gisht im është më i madhë se gisht jyti, që përdoj po të the. Tani? Ja, mjafton, mjafton. Vaj, olje. Bëjmë duart me vaj. Dhe do të fillojmë. Po. Ja. Bëjmë sferat të tila, i luem fillimisht me vezë. I luem në vezë, po, pastaj në peksimave, ose në bravo, të zërmuar. Dhe me njëherë sa të ndrohet vaj, me një luk druri. Ja. Ska fillu Ako, akoma. Do po. Akoma. Ndërko që Zonja Vjollca bën këtë proces, unë po përfitoj nga rasti, t'ju them që karbohidratet janë të rëndësishme në jetën tonë dhe karbohidratet e mira merren me anë të një orizi. Dhe ky orizi që ka karbohidrate të mira quhet orizi Olim. Në fakt orizi Olim është pjesë e tryezave tuaja, unë e di shumë mirë. Kompania Olim është ka shumë kohë që është pjesë e jetës tuaj, por tashmë vjen edhe nëpërmjet orizit Olim. Një oriz i cili është unë e quaj ndryshe një oriz qelibar, sepse është jashtëzakonisht shumë po shumë i pastë dhe mbi të gjitha ka një përmbajtje fantastike në fitoelement. Domethënë orizi, përveç se është një karbohidrat shumë i mirë, ka përmbajtje të lartë në fibra, ka përmbajtje të lartë në vitamin B, ka përmbajtje të lartë në fosfor dhe s'ka përmbajtje fare të kolesterolit, që është praktikisht një element i cili na dëmton shëndetin tonë. Prandaj edhe duhet zgjedhur orizi Olim, i cili pa diskutim që ju bën mirë ta përdorni në shtëpitë tuaja dhe të gatuani recetat tuaja. Orizi Olim, paketimi që shikoni në ekranet tuaja, në fakt është për pilav dhe për risotto, pra s'është e nevoja të shkoni të blini një kështu një ashtu, një paket ose një kuti me oriz Olim, një qese praktikisht, mund të shërbej për të dyja. Kështu që zgjidhni Olim. Emrat e mëdhenj gjithmonë ju sigurojnë për cilësi. Dhe nëse e keni vënë re për shembull, në studion ton ka vetëm emrat e mëdhenj. Ka Konat, që është super emri i madh. Ka Olim, super i madh. Ka Divela, jashtëzakonisht i madh, dhe pa diskutim Stella që është po i madh sa të gjithë të tjerët. Imagjinoni? Pastaj për të flasim për madhësi,
Ka zonja Vjollca, që është e madhe. Ka Alban, që është i gjerë. Do të thonë ka e kemi më të mëdha. Muhabetet ne këtu në studion ton. Apo jo. Ti çdo që del kanë. Po çkiti apo? Pse? E madhe je edhe ti. Ka filluar. Lëmë edhe një çik. E lëmë edhe pak. Ka filluar që të ngrohet vaj. Do tani duan rrotulluar një çik, po do marr një lugë. Sa minuta? Sa minuta kemi? Më thoni sa minuta kemi, sepse e pashë që është ora 9:50 minuta. Sa? E 50 ka bajtur. Sa thatë, more? 4? 4 minuta? Po mirë, ne bëjmë vetëm pak, gjithësi. Pa, sigurisht. Ka që të bëjmë? Se do të djerim edhe recetin pasarse, që që? Po skuqen me njerë. Po. Në një pjatë të tjilë, do hedhim një qik. E regulloj unë atë, sa të theshti një dy nga këto. Mos në i derdhë këtë vezë, se do... Jo, jo. Se do kërkoni të shioni pas edhe tjera. Pa tjetër, por unë do nëzirë tavën tani. Nëzirë tavën. Ta sjellë këtu. Kjo së dëna duhet. Si së duhet e, ha? Jo, kjo së dëna duhet të dëmë pjatë. Dhe o zoti madhë, si është bërë kërë recita e parë. O, sa e mirë, sa e mirë, sa e mirë, sa e mirë. Shumë e mirë. Ja. Ja. Ja, urdhëroni. Urdhëroni. Si thotë populli shqiptarë. Bujrum. Alban, ma ullë qik temperaturën këtu që mos më nëzihën këto? Okej. Ndërko, të bëj gati një pjatë me letër? Një pjatë si kjo. Si ajo? Një me letër, edhe një pa letër, si kjo që kam unë këtu. Këtë si kjo, po e lëmë pa letër. Po. Dhe të tjetër në bëj me letër. Bravo. Me gjithë se këto nuk thithim vaj fare. Gjithë se si, për siguri, është një praktikë që ne të gjitha ambisat e bëjnë edhe ne e bëjnë. E, unë di qikë më shumë nga temperatura, ja ka mullur, ja ka mullur. Ja ke ullur? Po, po, po. Ja, është e ullur. Kapi këtë lugën të anë këtu? Sa ti bëjt dhe këto? Po ti bësh, kjo është mirë, kjo të prap, e misa të që uerë pak më shumë e haunë. Të mamë pëlqeni qikë që rratë kërce. Kërce janë këto, nga jashtë janë kërce. Brënda kam një shijet mrekullueshme. Dhe... Kjo unë besoj që u bënë njëra për këtyre. Përmentimi tim që u bënë. U bënë, hiqe. Hiqe se i bënë unë tërë. Edhe kjo është bërë përmentimi. Do i shtrojme ndo një gjë me një salat një gjë? Pa. Okej. Do t'i shtë të përbërë si të tej. Ja. Për një sekund, më baruam në këtë të tërë. Mirë! Një herë edhe recet në kësa, ja? Baruam. Artë. Nuk ka gjithë. Ma e patë lugën? Ja, dhe kështë. Tiru, Max. Kjo ziza, unë e di që ty s'pëlqen. Unë e di që ty s'pëlqen, unë e di që ty s'pëlqen. Unë e di. Ndërko, neve na pëlqen. Dhe, fillojmë dashmë servirjen. Ja, për nuk do flasë dot. Nuk e hapë dot. Një minutë, falem derit. Nuk do flasë dot. E hapa staj. Dhe ja të kësh mënyra e servirës... Unë këtë do t'ajtë nëzirë këshu si që është. Fikë, se duhet të ajta, jo, është shumë e bukë, që që është. Ashtu, do bëjmë qik dressing. Me qëfarë? Me... Vaj ulliri? Me... A që do? Dhe pak vaj ulliri. Dhe pak vaj ulliri. Shumë mirë. Pak fare vaj ulliri. Okej, shumë shpetë duhet të bëjmë. Ja, ndirë qik vaj ulliri. Ja, të jetë me gishtë si që moti? Po, që me gishtë, mos ki problem fare. Dhe fillim e servim, sepse duhet të mbyllim. Ja, dhe. Oke. Dhe të lumëshin duar, zonja Vjollca.
receta fantastike nga duart e kësaj zonje. Dhe ju bëftë mirë. Që do na bëjë që të shkemi të mirë. Ja tek janë, pra, është janë makaronat e furrës bashkë me qoftet e thjerrzave, të cilat janë të shkëlqyera. Zonja Vjollca, të lumshin duart. Faleminderit. Dhe në YouTube gjeni të gjitha recetat Reze Dielli Official. Aty i keni gjithçka çfarë realizohet në këtë studio. Vullai po sulatin. Bashkë me pak. Ne rikthehemi pas pak në studio për të vjuar më tej me Reze Dielli. Publicitet.